Gjatë javës kalume kemi pas trazira në veri, edhe ka ndodhë gjithçka atje, kemi pas gazetarë të në kohën, edhe na ka ndodhë edhe neve, si edhe medjave tjera që ka ndodhë dëmtime të kerit, të kereve tëne, të na ka ndodhë diçka edhe ma e madhe, o djegni kërë plëtsisht i të vën nishit. Dhe me të ka qenë Valmir Galopeni, gazetari jonë, po kur jo në këthy e kam pas që keri veç është djegë. Një ditë ma vonë, na u ka dëmtu edhe një kamerë, po kjo ka qenë ma e madhe, është shqyrë që u kryu dhe me qatë, s'kemi pas dame tjera, kështë që mundë me folë tash ma shlirë për këtë punë, pasi që nuk ka pas lëndime, po vetëm pasoja materiale. Po, për me sjellë kerin këto, na mendum të një qka me bo me atë kerë, a me pru këto të zyrja, a me vendosë në një vend ku e shohin njerës, me qenë si loj, si loj eksponati i krejt kësaj jave, edhe i punës e gazetarisë, eksponati gazetarisë në përgjithsi edhe rrezikut që vjen me përgjithsin si gazetar, e në këtë ndërmarje na ka ndihmu asistenca rrugore e Kosovës. Pra këtë arsye i kemi ftu këtu, se na ka sjell kerin të veni, këtu të zyrja janë, të objekti janë, në mes Prishtinës dhe fushë Kosovës, ta shishojmë edhe pamit, po e kemi edhe musafirën këtu kosovare Hasin nga asistenca rrugore e Kosovës, që mundin i me gjithë edhe në internet që kusë të dashtone, kemi këtu asistenca rrugore.com, jo .com, po .com, e shkruni edhe keni këtë informatat për to, dhe qka bojnë që tash në të regon edhe Kosovarja. Mirë më nxesi. Mirë më nxesi. Qysh jeni? A mu jo qutë? Po, po, mirë jo. Edhe pse ju keni shërbimin 24-7, do më thonë 24 orë në ditë, 7 ditë një javë, mundin i mi asistu dhe me bo këtë shërbim që e keni bo për shamu për neve, tash i shohim edhe pamit që kusë të dashtën, bashkë për më interesën me po në qëfar gjendje është tash kjeri edhe kur ka ardhë prej dhja, pra, i bardh edhe i hirit, edhe kë ka qenë momenti kër kam bri kjeri të parkingu i jonë gumat si pas kanë metë, edhe pse ke mujtë më shqit për hekër, prap nuk i kem bo. Këtë shërbim mundin i me bo për gjithë kanë, apo? Po, e rëndësishma që keni pas vetëm dame materiale, e faqë që nuk ka ndodhë diqka me gazetarët e juaj, sepse dje gjendja në Mitrovici që ka qenë. Ne jemi asistenca rrugore e Kosovës që funksionojna që disa vite këtu në Prishtini, ne jena themelu që disa vite, kështu që ne bëjmë shërbimin shumë të shpejt dhe bëjmë dime në disa rasteve edhe të randa si që ju ka ndodhë juve, nuk janë raste shpejt që ta fatmirësisht e jenë si soj si ju. Sa shpesh ju ndodhë me bardhë në kërë Diegun? Nuk në ndodhë shumë shpesh, po raste ndryshme kemi gjithdo ditë dhe të shumë ta. Cilat jenë ato rastet për cilat ju mundiri me ju shërby njerëzve 24 orë? Rastet prej defekte më të vogla diri me të randa ku nuk mundet me leviz makina nga vendin, ne i bëjmë shërbimin, ndimin dhe i bim në vendin ku dëshiran klienti. Edhe që kjo është shumë e rëndësishme në vërtet se e pas këtë pakon, okej, për Kosovë, dhe më thonë maheret e kemi pas, dhe më thonë edhe para luftës ka qenë një loj asistence është qujtë AMS-i, edhe ma vonë jemi varë shumë tek familjartë. Edhe njerë me telefon, thiri krejt me telefon, me ardhë, me të një mu, kom metë që tu, hadë një manë, nëse ki dalë në rrugë, ki thonë, e, nalua e ki një qedhë, që shtu, mund është me më një mu, me dhe i skerin, me bo diqka. Ta shë kom po, për përdori nalua njerës të ka njerë Facebook-un, kom metë në qëtë rrugë, a mund e dikosh me më një mu. Që shumë mirë që është kështë shërbim. Pa është njëra me elite asistencës rrugore të Kosovës, sepse nuk i nevoj të obligojsh asë kënda shmiku në asë vlaun, sepse gjithë kush është ditë su, ditë në zonë me punë të veta, dhe mundet që vlau jëto se kanë do të dëshiron që me të dhëndimen, mundet me pas edhe telefonin byll në ora 3 me nxejësit nëse ndohë të rrugës për Shqipëri. Kështu që mënyra me e mirë është të abonohesh të asistenca rrugore e Kosovës dhe në gjithë klientet ku i kemi në Kosovë i pajisu me një kartel, ku është numri emergjant i kompanis, ku është 24/7
në dispozicion, menageri është e në kazë vetëm për këtë punë. Kjo është pakoja që e përbendit ti, është pakoja rajonit, është 49, presje 99 euro në vit, që i bjen diku, nëse e bojmë sapi, i bjen diku 16-17 cent dita, dhe nëse e këshyru lol, nuk është për mësë pas. Shmimet janë shumë boljeqme që javlin të ketë gjithë kush kartelin tunë në kulitin, sepse javlin dhe në rajon hinë 5 shtete. Është Serbia, është Mali i Zi, Shqipëria edhe Maqedonia e Veriut. Po, edhe pse të paren e përmene Serbinun e të fundit e përmene gjithë mund. Po, është puna që diaspora, ju në zakonisht në shumit e rasteve e kalujnë nga Serbia. Sidomos tani... Që është shumë e rëndësishme me pas një asistencë prej Kosovës në Serbi. Po, e vërtet është, sidomos tani që kanë fillu pushimet, gjithë mund ka raste ma të shpeshta, dhe kemi edhe klienta që jetojnë në diaspor, por për pushimet që tash ma otojnë shumë shpesh, kanë punë edhe knina, i kina dhe klienta nga diaspora që janë abonu vetëm ta kinë kartelin kur ndodhe në pushime në Kosovë. Që ka ndodhë në këto vendet tjera, do më thonë, a keni partner prej shteteve tjera që i keni marveshje me ta që ju e sielin kërën në Kosovë? Po, na kena bashkëpunëtor 200 në rajon që na bashkëpunojna me ta dhe në momentin që ndodhë rasti klienti ju ndodhë të jashtë vendit Kosovës, për pak minuta aj në piken ma tafër që kanë dhe i abonë shërbimin. Oke, dhe më thëmë për pak minuta, sa është prafërsisht koha mesatare e reagimit? Varet edhe prej rasteve atmosferike që mundet me ndodhë dëral që nuk mundesh me shku në kohen që na e kina në kontrol. Pezojmë që sa është akullë dhe burë dhe si zdo kohë të rruga? 30 minuta, dirin 40 minuta, shumë shpejt bëhet ndima. 30 minuta, mundeni me pini kafe diko, ose me lujt një lojt në telefon, ose mi këshur do video, na i TikTok aty këtu, se tash ka edhe pako të rajonit me telefona, edhe vjen me njëherë keri dhe merë. Shumë, dhe më thonë, e mirë kjo, masi nuk shlakton kokësharje fare, edhe se ngushton kërkon. Edhe për Kosovë, qenë ka pako e me 29, presje 99, euro në vetë, që i bjen edhe maj lirë, të pëthonë kjo i bjen nër 10 cent në ditë, kurse për rajon, po duke si pako shumë maj mirë kjo e rajonit, se dhe që nga e lirë dhe në shumë shtete. Po, edhe qërben për 5 shtete, po ashtu ju këna dha mundësin edhe disa klientarë që udhëtojnë vetëm Kosovë, Shqipëri, dhe nuk kanë punë tjera në shtete tjera, ja këna dha një mundësi edhe një pako tjetër shtes, 40 euro Kosovë, Shqipëri. Oke, dhe më thonë është mesi i këtyre dyjave. E qëfar loj prishës ka më shumë ti? Loj prishës, nga me të ndryshëm edhe prej defekte ma të vogla deri ma të rana ka loj prishës. Edhe mi me dikuj po karburant keri ose po bateri keri elektrike, bëni e një moni edhe dëmë tonë nuk ka penalizim për që ato, për pakujdesit të shoferita? Na e kina marrë një përgjësi që në momentin e kina cikën edhe në kontrat, në inet e kontratës, prej defekte më të vogla deri ma të rana na e bëjmë asistimin dhe ndimin. Kështu që lirisht është që mundi mu abonu të gjitha ta që nuk janë të abonu në diri me tani, sepse javlin, ta ketë kartelen gjdo qytetari Kosovës. A jënë këto kërkesat ma që dheqme që mundin me i pas klientet, përshamu me i mbejt në vetura pa karburant ose pa bateri? Unë mendoj që një shofer i mirë nëse me rrugë të gjatë në autoban nuk e len makinen pa karburant, po ndullë që disa raste që nuk e din, ka një farë urgjense që nuk mundet njësët një rrugë dhe nuk mundet me shiku se a ka karburant a jo, ato ndullin edhe ato raste. Mirë, a keni ndonje kufizim të matësisë së veturës? Se përshojmë që keri janë, dëmë thoni të vënishet, nuk është kërë shumë i vogël, dëmë thoni është si një loj kombi, gjusëm kombi, i ka 7 ullëse. Familjar, i bjenë. Familjar, vashë. Dëmë thoni, keni mundësi dheri në makina kështët, përshamu një Mercedes S-Class, jo shumë e rondë dhe e gjatë dhe krejtë, keni mundësi dhe ato? Po, dheri në 6 metra ne i bëjmë asistimet. Dheri në 6 metra. Oke, do më thonë që këtë qenë ka kufizimi. Qëka duhet me bo për me marë pakon? Duhet marë të zyret e juja, mundet me bo online, a qysh të përtejtë? Po, i kina disa mënyrat e abonimit ku mundet me artë të këzyret tona që i kina bazën e kina në emshirë, kurse zyren tjetër e kina të grondi. Në për rritë sociale në apërcilin të gjitha antare tonë, kemi edhe
numrin kryesor që është numri emergjent ku telefonojnë shumë për mu banë të artun. A jenë zakonisht këto telefonatat ma të shpeshta gjatë natës a gjatë ditës? Ka ditën, por edhe natën. Në tretë mëngjesit, në katërt mëngjesit, nuk i dihet kur telefonon klientin. Tek se ndoshta është ma e vështirë me kontaktu me njerëz në ora 3 dhe 4 të mëngjesit, se sa gjatë ditës me kërkundime dhe prej familjarëve që përmendëm më herët. Normal, po natën është menaxheri në kas që e mban telefonin e ndihmës së asistencës 24 orë, edhe natën ndodhin shumë shpesh raste ndoshta që ju ndodh pa pritë dhe do është t'ja bajsh ndihmën sepse na në kontratë dhe në zyre kur vjen klienti ja sqarojna bashkëpunimin që kemi bën të ardhmen ku duhet me thirr sakt edhe gjithmonë jena të gatshëm për ta. Okej, mirë shumë. Faleminderit edhe një herë, faleminderit edhe për ndihmën, asistencën që na keni bërë neve si TVN me makinën tonë që o djeg në veri, gjatë trazirove në veri, shpesoj që nuk ndodhë prapë, po nga një herë e kemi zakon me shpesu matë mirën kur dolim, kërë në shoshum shpesht e njerës që i thëmë mu lidhë, thëjnë jesë po lidhëm se se kena mendin me bu ndeshje, dhe gjithmoni o këthej i thëmë, po se sartë bujmë ndeshje, na shkojmë me qatë mendje, thëjmë sot kena me bu ndeshje, edhe kena vendosë, hajde po lidhemi, kështë që matë keqës nuk i djetë, ka njërë është mirë me qenë gati, mirë është mos me ndodhë korë, asë mos me ju metë keri keqë, asë mos me ju shpërthy guma, asë mos me metë pa karburantë, po me ndoshta me, sot i bjenë këtu, 7-8 cent në ditë për Kosovën e diku 15-16 cent në ditë për rajonin, do shta është ma mirë që thojnë mi majtë hudrat nër kry dhe me qëtë gati për gjithë shka. Nëse dikush nuk e merë pakë, nuk abonot, a i ofruan shërbimet njësoj nëse telefonane dhe thotë jëmë që të rrugë, jëmë që të venë, kom betë pas gjithje? Po, kena dhe asi raste që ndodhë që nga kërkojnë ndim edhe nëse nuk janë antarë të kompanisë tonë, mirë po, me qmimin e pakus nuk kena i personë. Kështu që javlen që gjdo qytetari Kosovës të abonohet të këni, sepse qmimet janë të voljeqme, është kontrata që i bëtë klientit një vjeqare, mbrana vitit gjdo klient ka asistime palimit me qmimin 50 euro për rajon dhe 30 euro për Kosovë. Kështu që unë mendoj që si cili prej në ishtë duhet të aketë në kulejtën kartelen tonë, sepse javlen të aketë. Që ka ndodhë me ngasin, me vozicin? Kërë e merë një kjerin, do më thonë e merë një kjerin, apo? Vesh kjerin. Mundët mu asistu të një dhe mu vendosë diku vozici? Ka pas raste që edhe vozici ti kina bazë gjithje. Që nuk kanë qenë raste të shpeshta mirë, po ka pas raste që edhe vozici ti kina bazë gjithje. Kështu që gjithë mund jena... Nuk e lojnë rruga së nga. Kosovare, falinderit shumë për këtë këto informata, falinderit edhe asistencës rrugore të Kosovës për asistencën që ne kam bo me kjerin tonë, që është djek, dhe ta shkojmë, e shojmë edhe pak si ka shku krejt në gjarja, është një video që është e përgaditur për rjetët sociale, kështë që është video vertikale, po pe këqyrim, ja vlenë mu pa, si ka shku krejt në gjarja, e kjerit apo makines, veturës së djegur të të vënishit në veri, po para se me dalë aty, e kemi edhe një pyetje, e cila pije e prodhuar, dhe më thonë që ta mën prodhohet në fabriku se konsumohet mas shumë t'in bot, qaj, kafeja, apo bira, e përgjigjen, e shohim, mas kësaj ministore për jetës sociale,